Dhe? Edhe vendosa që mos ta vija në rrezik shëndetin e gocës time. Megjithatë, megjithatë, Si the? Dolce, shiko në monitor. Isabel. Ti je shumë mirë. Everybody loves. Ciao zia Dolce de Doshu. I love you. I love you. Ciao, come stai? De Doha. Io sono troppo bella. I love you, de Doshu. Ciao. Tua jeta ime, I love you, zia. Love you, thank you, Zinoa. Isabel, jeta ime. Oh, Faleminderit, Kavazi. O, Zot, shumë, shumë faleminderit. Dolce, Isabel, Jam shumë mirë. Ja dhe një mesazh nga Isabel që ti ta shohësh nga aty brenda, ta shohësh se sa mirë është ajo, se sa e bukur është bërë, Flokët. edhe të bësh akoma dhe më fort se që je. Grazie. Për të shumë, vazhduar shumë këtë rrugëtim. faleminderit. Ju dua, pa fund, shumë faleminderit. Edhe me ty. Amore mio. Oh, attenzione mio.